Ura e Milotit rrezikon çdo ditë jetën e udhëtarëve, pasi mungesa e investimeve po e degradon atë me shpejtësi. Hapësirat me strarve lidhë se janë zgjeruar, duke vështirësuar lëvizjen automjeteve. Mbrojtëset anësore prej hekur janë hequr në një pjesë të konsiderueshme të urës, ndërsa gryrjet në shtratin e lumit kanë nxjerrë këmbët e saj, duke rrezikuar shembjen. Dëmtimet e dukshme të urës nuk kanë tërhequr vëmendjen e asnjë institucioni për të ndërhyrë për riparimin e saj. Alarmante cilësojnë situatën drejtuesit e mjeteve, të cilët shpesh kanë apeluar për marrjen e masave. A dëmtu neje, ka ra 2030. Të ndëmtu u bën ka 10 vjet, 91-shin. E deri në vitin 2000, i kanë lujt telat, e kanë shu urën poshtë. Shumë problem është bë. Po tani nuk po ve kush dorë, e pakalushme është u bë dita ditës. Ma problem s'ka si bë, taksa i kena paguaj gjithë, kjo i herë ka 30 vjetë që kështu është. A s'ka mu kush dorëm ta. Makinat, i qiti fare jashtë për dënimit e. Po, bëjnë rrugë shkom servis. Këtë urë, veç që me e kalu për 2 minuta, duhet me bë një orë me e kalu, shifë si është bë, si është qakja. E lam gomët, lam amortizator, gjithë shka i shkatru më mjetët. Asë njëri së vendorë më të, dhe ke madhe mund që e me të fare, komplet ka dalë bazamenti kamave. Që prej ndërtimit të superstradës Lezhë Lacë, ura e vjetër mbi lumin matë nuk po merë vëmëndje, pavarësirë se numri automjeteve që kalojnë aty është i konsiderueshëm.